Një popull që kalon malet, nuk e ndalon dot asgjë, as errësira, as uria, as vdekja, as frika. Kjo është historia e shqiptarëve që morën në këmbë shtigjet e maleve për të ikur drejt Greqisë, jo për aventurë, jo për luks, por për mbijetesë. Ata lanë shtëpit në heshtje, me një trast të vogël në dorë, me copën e bukës së fundit, dhe morën rrugën që askush nuk do ta merrte me dëshirë. Rrugën që kalonte mes malesh të egra, mes ujrave të ftohta, mes shkëmbinjve që të prishnin këmbët. Disa ishin djemë të rinj që ëndërronin t'i çonin pak para familjes. Disa ishin baballar që e kuptonin se po rinin, fëmijët e tyre do t'hanin barkun bosh. Disa ishin nëna, me fëmijë të vegjël që i mbanin në krah, duke u lutur të mos qanin, që të mos zbulohej grupi. Ata ecën natën, të fshehur, duke pirë ujë nga lumenjt, duke ngrënë bare gjethe për të mos rënë për tokë. Disa ecnin me orë të tëra, me këpucë të grisura, disa u ndalën për të mos u ngritur më kurrë. Emra që nuk u mësuan kurrë, trupa që nuk u gjetën kurrë, lot që nuk u thanë kurrë. Por të tjerët vazhduan, sepse një popull që kalon malet e di se ardhmja nuk të vjen vetë, duhet ta ndjekësh me vrap dhe ta mbash fort që të mos të ikë. Dhe kur shqiptarët mbërritën në Greqi, nuk kërkuan lëmosh, punuan derisa i hapeshin duart, punuan derisa rrinin në këmbë vetëm nga inati, jo nga forca, punuan derisa të gjithë e panë se ky popull nuk dorëzohet. Kjo histori nuk është e largët, nuk është legjend, është e gjallë, është në gjakun ton, është në kujtimet e prindërve tanë. Dhe sot, kur dikush guxon të nënvlerësoj shqiptarët, duhet i tregojmë një të vërtet të thjesht. Një popull që ka kaluar malet për të mbijetuar, nuk e ndalon dot askush për të jetuar më mirë. BF Media, ne nuk harrojmë rrugët e dhimbjes, ne tregojmë historinë.